Shpallja e gjendjes të së jashtëzakonshme është pikërisht në favorin, do të thoja në ndihmesën tonë si institucione shëndetësore që të kufizohen lëvizjet. Luftën ne mund të fitojmë me këtë virus vetëm nëse ne i kufizojmë në minimum lëvizjet tona. Të gjithë rekomandimet, edhe të organizatës botërore të shëndetësisë, po të gjithë institucioneve relevante në krejtë botën janë vetëm izolimi. Vetëm në atë mënyrë fitohet lufta me virusin korona, ose COVID-19.